Deutsche Welle ka analizuar samitin e vendeve të Ballkanit Perëndimor në Paris, duke vlerësuar një mesazh të fortë se përkundër Brexit, kjo pjesë e Europës ka një perspektivë të qartë për antarësim. Sipas rrjetit mediatik gjerman, krerët e Bashkimit Evropian, Gjermanisë dhe Francës dhanë sinjale të qarta në Paris se Europa e zgjeruar vijon të jetë një projekt ambicioz dhe syt tashmë janë nga rajoni i Ballkanit. Më në fund, një mesazh i mirë. Pas Brexit, nuk janë përkeqësuar shanset e Ballkanit Perëndimor që një ditë bëhej pjesë e Bashkimit Evropian. Mbën të ditur kancelaria gjermane Angela Merkel dhe presidenti i Francës François Hollande në samitin e Parisit. Pas vendimit të Britanisë së Madhe nuk ka ndryshuar asgjë. Në Paris u takuan të hënën në darkë kryeministrat dhe përfaqësuesit e Shqipërisë, Kosovës, Bosnjë-Hercegovinës, Serbisë, Malit të Zi dhe Maqedonisë, si dhe Bashkimit Evropian, Gjermanisë, Francës, Italisë, Slovenisë dhe Kroacisë, shkruan Deutsche Welle. Në analizën e saj, Deutsche Welle thotë se para zgjerimit, Ballkani Perëndimor ka nevojë për konsolidim. BE-ja është e interesuar për afrimin e këtyre 6 vendeve të këtij rajoni. Por, si do të shkojë kjo punë? Vetë komisioneri i Bashkimit Evropian, Jean-Claude Juncker, mendon se në një kohë të caktuar nuk do të pranohet asnjë vend tjetër në Bashkimin Evropian. Konsolidimi para zgjerimit, thuhet në Bruksel. Merkel tha se vendet kandidate duhet të plotësojnë kushtet për antarësim. Në analizën e Deutsche Welle, preket edhe situata ekonomike dhe sociale në Ballkanin Perëndimor. Në analizë shkruhet se ekonomia e vendeve të këtij rajoni është në gjendje të rëndë prej vitesh. Numri të papunëve është tepër i lartë dhe sipas mediave është rritur për 1.6 milion. Për shkak të mungesës së perspektivës, shumë të rinj të kualifikuar kanë ikur nga vendet e tyre. Tendosjet politike mes vendeve të rajonit janë shumë të larta dhe rruga drejt Bashkimit Evropian duket e gjatë, edhe pse Brexit nuk e ka ndryshuar as pak atë.